your face. Take your own method, but you felt the one who's trying to pass. Përshëndetje edhe mirë se erdhët. Jemi në Dortmund Qendër, në Stadtgarten, që shuhet ky vendi. Edhe ka pazar sot, do marrim një dy lule. Kemi dalë për bazar dhe do shohim në gjithë çfarë do blejmë. Po, do marrim një dy lule sepse më kanë ngjerur si thash një vazo bosh akoma. Përveç luleve duhet i marrim edhe ple, se nuk ka as ple. Por tani do shohim se pas kanë dalë të gjitha lulet, edhe barishtet, domethënë edhe domate, sallat, kastraveca, të gjitha ushqit kanë këtu në treg. Është shumë i madh si treg, sidomos tani që bëhet koha shumë e bukur dhe bëhet vetëm një herë, dy herë në javë. Ja do ta tregoj pak, po. Bëhet të martën edhe të shtunën. I kam mësuar tash. Tani ja kam kapur dorën. Ja shisin rrenj. Domate, kësh. Kësh peci, pas kanë me figura, tash nga i mori vesh kë. Das ist mein erster Mal. Kannst du 6 verkaufen? Schönen Tag, cheers! Ne nuk jemi njerëj, spendaçoni, gjuje, si thua, dorë çpuar. Por ne jemi të dy, njerëj më keq se tjetri. Ne do na marrë dhumë njerëz. Sa të bësh gjatë. Nuk e kemi të gjatë. Por, bon kemi pasar. Kemi bëku qa pazar. Kemi dhe i zgarë, dhe kjo zgarë në ashtiu me bje shumë gjonë. Kurse ne blem lule në treg, shikojnë si ka hedhur andi. Lulet janë mirë me ta po, hape lulet mena. Shife si janë bë. Janë vraj qitë shkretet, për s'kaj që. Pa të regojmë lule që zgjoda. Ne po vritëm e vetë në grumë. Morëm këtë. Ja dhe këtë e ka brar andi. Këtë pa të kaput farë. Kjo është kaput. Këto të dyja i ka sjedhur andi, këtë e kam sjedhur unë. Edhe këto do i vëmë të vazhdua që nga kanë gjelur bosh, këto të trija. I këtë qitë jashtë. Me vratë, i jemi jashtë, i që në sëmë. Na. Dyrë të janë trakë shumë se vetër. Qoja të dyja bashkë? Tua të regojmë super shpejt qëfar blemë, se për ndryshe nuk pa të regojmë, harrojmë. Po. Në trajkë këtu ka gjera... Ca janë shumë të lirë, ca janë shumë të shtrejnë. Në të në ato që janë shumë të shtrejnë, kënë 100% bio. Po ku kemë ngërë në njërë 100% bio që dajmë këtu? Si jam orë të fshat jetë. Po mi të fshat ima, sa tjesë janë 100% bio të mamë produktet në asë i vënd. Edhe ne i marim në fillim të trekut, ku janë një dy vënde që i parë shumë lirë. Morëm bon pazar, bio pa bio, bon pazar. Bon pazar. Morëm. Dy pako boronica, dy a tre, dy boronica, dy pako ashparag, dhe këto ishin shumë lirë, të dy a këto 3 euro, 3 pako të vogla domate qërshin 1 euro, ato boronicat ishin 1 euro e 50 këto të dyja, këto të trija 2 euro njëder, një mango që bënte 1 euro, edhe Edberën lule shtrybe. Këto ishin spektakl se ka një aromë, nuk e kemi një denë. Provoj, Andi. Po laje se. Kjo bënd të 2 euro. E lau. Ato lule shtrybe ti kemi provuar dhe Andi e konfirmojnë që është mira. Morëm edhe Rabahën. Rabahën. Në qëse nuk e keni dëgjuar këngën në Instagram që është super e famshme. Sie lebt eine Menschen named Barbara. Sie machen eine Rabahenkuchen, machen.
Më duket se e thash mirë. Edhe morëm edhe dy sikto se duam ta bëjmë një kuhën, një kek. Morëm këto, se janë të penit, njërë të tregut. Po. A, këta morëm në kësho? Morëm mjalt, ky, 16 euro, 15 euro 50 cent. Para një ta kohën, shumë ndjek një gocë në YouTube që bëm video dokumentare, paka shumë Almatuni i Gjermanisë. Hajde më këte. Almatuni i Gjermanisë, edhe ajo kështë ardhë në zonën tonë, në NRV, edhe thoshte që këta, si fabrikë, bëni mjaltin më të mirë dhe këshin fituar dy herë çmimin për mjaltin më të mirë në Gjermani. E pyeta të gocën që cili është mjalti më i mirë, na tregon. Ai na sugjeroi dy-tre. Kët edhe një tjetër. Ai ishte plot me propolis, nga lulet e egra, të gjitha, por ishte 31 euro një aq e vogël. Po, ata të marrin, ata të marrin. Të të marrin, janë disë nuk ishim aq lekësh me vete, pastaj vajti janë ditroqi. Ne morëm këtë që është mjalt premium nga bredhat e egër. Edhe që është kokra vezë freskëta. 50 cent kokra. Ja, vezë. Bio, këto, vetëm këto kushtuan 2 euro 50, mora dhe ato. Mora dhe pilëcën, kërpuza. Edhe këto ishim shumë të mirë gjas me të kopshit. Shqipën e janë këtë loj. Dhe ishte kjo vetë kjo që ka 250 gram, ishte 1 euro 20 cent. Këto morëm në treg. Pastaj, Andi kështë e parë të peni, këtë, që doa të rëgëm në fund zgarë, po. Edhe vajtëm. Në që të poshim zgarë, morëm në të gjonë. Për shishe bakë, morëm djathë për zgarë. Një do pule. Për Andin. Edhe kofsham pule për erësin. Janë krahatë. Kra? Po. Po kra qikë. Pas edhe kofshe e kra. Jo, chicken wings. A po? Ja. Edhe këto veglet këto. Morëm edhe këto. Këto bëni 6 euro. 7. 7? 6 euro. Mërë? Në shumë të njërë duke. Në të kemi parë, jo, thjesht qaj pama të kështë që nga larë. Po, shumë papap shumë të këta. Ezh ajo, është ajo, kjo. Është kjo e brëzollave dhe kjo e dhe kjo e burgerave. Edhe zgar. Men star the star of the show it's here. Ta-da-da. The winner. Andrion Shera, vajtë e patë e pini. Si punati printerit. Qala me qodomi mi se printerit. Po se printerit nuk ishte i mirë. Të shofim si do jetë. Kjo ta hapi burrit, ta sistemoj, ta shpiroj. Edhe të shofim që të hapi. Hajde, këtë e kamën duhe. Këtë e kamën. Tell me what's the point if I lose myself. Spend a couple days with nobody else. Holding in my breath just to see if I can find you in my dreams. Oh, I'm getting tired of losing faith in everything I see. The beauty in the stars above, the lust that holds on me. Andi për shtypjet e tua për zgarën. I zoti zgarës do vi tashim. Ju përshëndes me zgarisi më të mirë ndërkund. Që është? Anë Shera. E, ndime zgarisja... E, si shera. Nesa bom zgarë, sot bom... Ato të mëndën që bom fileto pulle dhe këto gjona... Fileto pulle s'pi që jërë zakoni shumë kolaj. Ne kemi marrë fileto... Fileto gjeli, më sa këdeti. Po. Kurse shishe papët... Duan shumë kohë të pi qenë. Edhe unë bëra dhe shparag të tiganosur. Bëra dhe kërpudha që kërpudha ishin... Super, bom dhe një salat. Të vogël shumë të tjerë. Edhe është bjerën e musha grut gati, edhe pse doli me shku në grua ta qa ben moj, i thash që kështu duhet sepse të bikshu e gazin, soma. Edhe ndeshe, edhe po shofim juve, si që mund të dëgjonin. Porta juve. Porta që i dove, voj.
Këndoj është se më zdi nga këtë marë. Edhe kështu do ajmë drekën, por zgara kushtoj 20 euro, më duke të ua thëmë, po ja blenë. A va shavash? Për kërën dësha jo dhe... Vetëm se ne nuk mund të marim në balkon me qëmyrë, sepse nuk lejohet me liqë, këshu më thamë zusha të shkolla, edhe këshu kam gjuar dhe njërës të tjerë që thonë që nuk... Vetëm kur ke bache. Po, po patë e kopësht para, në kopësht lejohet që ta vështë, më thamë po të kishim pjesë në jashtë, po. Kishim kopësht, por jo lartë në balkon nuk lejohet që ta kemi me qëmyrë, se bën shumë tymë në për lagje. E tani? Tani e kemi me korend. Po hajtë më e mirë ishte, shumë sa për ide në për me ndru. Si kështu, po do më pleme një të vogël që kur të dalim në bache që s'kemi, ta bëjmë. Po se dalim në park, këtu ka park që ka stile që bëjmë zgarë. Që lejojnë. Po që lejojnë që ti të bëjmë zgarë, jo të gjithë, por janë disa. E gëllon në Google. Përshëndetje njerëz nga dita e diel, këtu sot është ngrohtë, por frymë njerëz zakonisht shumë errë. Dhe unë të anti kemi menduar që t'ikim në Una, që është një qytet shumë e vogël dhe i ngjitur me neve. E do ikim me tren, anti tani po shef që kur të marim trenin poshtë. Edhe unë doja t'i tregoja një sekond, një super pako që më ka ardhur. E ja ku është pakua, super e bukur, nga firma Galarci, në që se e the mirë. Edhe anti sa po e pa që këta më kishin kontaktuar dhe pa që të më dërgonin. Qa të ti anti? Me numër 23. Por unë nuk e dija dhe i kisha marrë, ta kisha ditë që i kisha shumë qef, i kisha marrë numër në antit, por pastaj kur pash se qëfar janë dhe nga kush artistë janë inspiruar, nuk ka shanse që ti merë shapër antin, duke qënë se janë atlete dhe janë të inspiruar nga lulja i me preferuar dhe nga piktura, një ndarë pikturat e mjë të preferuarat të Van Goghut, që është Sunflower on a vase, është lule tjeli në një vazo. Shikoni sa bukur e kanë realizuar të gjithë të pjesën këtu, është me lule tjeli, ose zone blumen në gjermanisht. Lule tjeli e që nga lule tjeli në gjithdo gjutë të botës. Është me vërtet shumë shumë e bukur, kjo pjesa këtu është lëkur, me qepje, kjo pjesa këtu është reckë, por është e vizatuar dhe tëra e primtuar me këto. Emri artistit që e ka dizajnuar dhe janë shumë të bukura. Unë i ka marrë numri 20, i provova dhe më rrinim pak fare të mëdhaja, nuk duhet ta kisha marrë një numër më të madh se që kam këmbën, por duhet ta kisha marrë fix 39, se unë jam 39 me ca këpucë, 20 me disa të tjera. Janë me vërtet shumë të bukura. Unë do i vesh sot, në qoftë se kam ndonjë discount code do ua lë poshtë në bio, në bio tek video në description. Dhe këto janë, shikoni, janë një mrekulli. Unë dhe i vesh sot, bashkë me këtë gjboksin që kam veshur, se vete shumë bukur si në gjyrë, edhe, shikoni, a nuk janë një artë, këto janë artë, këto janë fiksë fare artë, i do andi? Po, po së mbojnë. Do t'i përësisim edhe që. I ta shumë bukur, vërta. Mund përqinë shumë, në thash me gjithë të treshë, por... Po, në të shamarë. Ndo shta mund të t'i kisha marrë se i sjellë shumë njërë këto ko. Dhe juve në shopë se doni t'ja bënin qefën vetës, mund të porosisni. Ose burit. Ose burit. Këto janë pakua për sot, andi po më prejtë, sepse duhet të dalim shpit e shpit, sepse unë gjithmonë vënohem para se të dalim, të jesh këto dhe të vesh atletet edhe të ikim se jam bërë gati. Shikoni sa të bukur e kanë edhe këtë detajin këtu. Shikoni? Eshtë... Këj detaj këtu është piktura e tërë që janë inspiruar, që është Sunflower on a Vase. Ja ku është shkruajtur.
Andi. Normali kush merr me vanilje. Tu bis apo kemi ardhur në una. Dhe jemi ullur në një kafe që është super super bukur. Dhe kemi dalë një garden jashtë. Kam garden nga mrapa dhe shumë shumë bukur. Sa që një dim, ndoshta pak do filmoj sepse shumë shumë full. Por është nuk e diesh me kështu rrethat vegjël siç jemi ne për intimitet. Edhe janë të gjitha kështu, por është yll, nuk e unë vetëm në filma kam parë kaq të bukur. Pra ka pas edhe flutra te në Paris. Jo, kaq të bukur, se këta kanë me lule shumë të bukura dhe me detaje shumë shumë të bukura. Vuna sot është shmendur krejt. Çdo gjë është hapur. Oh, dyqane Douglas i Müller. Çdo gjë, çdo gjë që tu çdo të vjen është diçka. Është se bën pushim se s'ka ku të blej. Vim në una e gjem hap. Vet doja të vija në una, në të drejten. Më të rrasin mua, të editi mua. Ajde, mirësi. Ajde, ke opcionin. Edhe jemi ullur që të pimi cappuccino, sepse unë s'kam pi kafe në akoma të mëngjesi. Unë kam pi. Unë kam mëngjesi në shpisi e patë e gjitha, kam vesh atletit e mija super comfortable. Edhe kështu po presë që të më vik cappuccino, e se kam përësit akoma. Edhe një kuhen, edhe një kuhen, sa përshopin qënë kuhen që të levizik me... Po, sepse i bëjnë tradicional... Kemi posi qënë, e përësit kuhen e vizu shimi. Kam qënë në tu, po kam qënë brënda. I bëjnë tradicional dhe i bëjnë vetë, dhe që të asjet është kuhen, duhet i kështë të shofësh atje brënda, jam me figura. Këna ato 4 figura të do për kuhen, po. Se di janë të shumë. Janë 4, ja. Janë, ishin 5-6 jashtë atë kuhen, a tha jo, in o da haus. Po, po. Ne flasim një qikë gjermanisht më mirë të eshi. Praktikojmë nga pak. Po, flasim e këto qeshin këto. Se nuk i, thata, nuk i thash ati ajne kugël, një lu, po i thash ajne kuhël, që është një kek. Por e kuptoj. Jo nuk e kuptoj e zipit i trejer. Maro dhe punë. Imagjino që punë, dhe më përësia ti e këtu. Imagjino që këllate, aji është sheta kulore dhe unë nuk i them një lukë të lutë ma kulore, do më thënë një kupa kulore, por i them një kek të lutë, më thaj, bite, vasë. Sa e futë burë aty dhe ndimojë. Po, u bëm të dy bashkë, si Loli me Colin, a si Vjallë nuk qitëm në fund fundim. Kora kulore ti morëm, si e patë. Dreams keep flying away, somewhere far beyond. Keep chasing them and I never rest for a day. There's something I don't do. I feel the wind blowing my face, but that's alright. I smile at people passing by. Some smile back, some might not. What am I always looking for? A shame when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. God, don't feel good. Yeah, but when off I go, pretty afternoon, it's a fast four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. Yeah, but when off I go, pretty afternoon, it's a fast four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. It's been a while since I ran into you. Hëngrëm edhe noodles. Edhe po vazhdoj përshijoj faktin që çdo gjë është hapur të dielën. Kam hyrë në gjitha ato dyqane vetëm për kënaqësinë e të hyrit brenda sa është diel. Edhe përveç kësaj, gjëja që më bën mua personalisht përshtypje është se si në një tavolinë të vogël, edhe pse ne nuk kemi lidhje me njerëz të tjerë, ata vinë e ulen dhe thonë, a mund të ulem unë këtu se s'ka vend tjetër të lirë. Edhe nuk është se tentojnë që të hynë mua bebë në ty, përveç se fëmijët. Na hongur me konsumua ata që kanë porosi apo. Ti je fëmijët, kur më shohin mua kamerën, kanë qef edhe më bësin mua. A je një youtuber ti, ju duket shumë kështu, shumë cool. Edhe më pyesin. Ose thon ai një gjë, bon appetit ose na një gjë të tillë. Por është shumë e çuditshme se si njerëz që snifen, ulen të tërë në një tavolinë dhe ti ke përballa të personin që se ke idem fare dhe hanë sytë saj. Sa ka kështu, zakonisht kështu e kanë shumë vejnë. Shumë. Së të gjëmë, më gjëmë se kur mungon ajo privacy e të qenit të dy bashkë. Edhe pëse ne e flasim një gjutë tjetër edhe ata nuk na kuptojnë neve në tre qërë e kune rasave. Përveç e rasi. Edhe ne, si kuptojmë ata, shumë pak kuptojmë. Kështu.
erdhëm në shtëpi njerëz, na solli treni, edhe këtu në Gjermani më pëlqen shumë të udhëtoj me tren, jo se kam udhëtuar në një vend tjetër, por më pëlqen shumë sepse të tëra fushat për momentin janë mbushur me një lule të verdhë që nuk e di për çfarë është, por më duket se do jetë në një gjë që kultivojnë këta, edhe ngjan shumë bukur kur ecën me tren. U kënaqem shumë në una, me thënë të drejtën, sepse gjithmonë këtu të shtunë të dielën, gjërat janë mbyllur, por mbyllur kur them mbyllur janë supermarketet, janë dyqanet që shesin rroba, por jo lokalet dhe jo baret ose kafenet. Ka shumë gjëra që mund të bësh të dielën, nëse ti ke dëshirë, ka shumë parqe, ka zakonisht shumë aktivitete. Mbi gjitha nëse ti di që ti ndjekësh, un ka një 2-3 faqe në Instagram që i ndjek, edhe ato më tregojnë ku është këtu, ku është në Düsseldorf, ku është në Dortmund. Mendoj që po të kërkosh gjën, sepse rastësisht pash një reels në TikTok që thon tre kënd që Gjermanisë, market, shtëpi, punë. U erdha në fillim fare, herën e parë fare që kam ardhur, që nuk kisha as bilet treni, sepse kur kam ardhur unë në fillim nuk ka kushtuar bileta 49 euro në muaj, por ka kushtuar me tiket mujor, me tiket vajtja ardhje. Se unë pagoj abonet 49 euro në muaj. Dhe të pagosh abonet 49 euro në muaj, mendoj se ti mund të lëvizësh kudo, edhe nuk ke nevojë që jeta jote të bëhet e mërzitshme në Gjermani. Dhe s'ke nevojë as të shpenzosh lekë, se për shembull mund të marrësh diçka me vete, bën një sanduiç e merr me vete. Por gjithmonë çdo gjë lindna këtu, në dëshira që ti ke për të argëtuar, edhe mos të kap jam jo monotonia, mos të thuash që jo nuk bëhet, jo pse erdha, jo çdo gjë është keq, jo çdo gjë është kështu. Ka shumë gjëra që janë shumë herë më të mira se Shqipëria dhe ka shumë gjëra të tjera që ne na mungon vendi jon, sepse se emra mua më rreth kur dëgjoj muzikë shqip, kur dëgjoj njerëz që flasin shqip, edhe kur po i tregoj asaj këngë, asaj shoqëstime polake këngë shqip, më rref shpirti aty, se sa do që di anglisht, sa do për mësoj gjermanisht, të gjitha, po kur dëgjon, si është ajo, kur dëgjon qëngji e zërin, jo, kur dëgjon qëngji zërin e nënës, blegërin 2-3 herë, edhe niset dhe mërden. Normale që shqipja, në që fse thash mirë, po e zinë se më shumë mundë si 99.9%, 99.9% nuk e kam thënë mirë, por e kuptuat dhe helpin. Që këshu, pandaj, në qëpë se e merëni përsi për idejnë e migrimit, në qëpë se e merëni përsi për idejnë që do ikni në një shtetë tjetër, për mendimin tim, mos e merëni me pesimizëm, sepse dhe personi tjetër bashkëshorë të jim në të tjilë rast, duke qënë sa i e ka marrë vendimin që të vim këtu, do rëndojë e zakoni shumë do i duke i si parë, që se ti ka ardhur, nuk ka më pas taj ta diskutosh, jo të vi, jo mos të rri, sepse çdo njeri bën shumë investime për të ardhur këtu. Lë punët, lë çdo gjë. Nuk them që nëse nuk je i lumtur të kthesh, ëh, se Shqipëria gjithmonë aty është, edhe për ne të dy, nëse në një moment tjetër nuk ndihemi mirë, por jo pa e provuar, jo po bër maksimumin ton, jo pa dhënë 100% çka mund t'i japi Ersi dhe 100% çka mund t'i japi Anti, që të ishim dorë, të paktën ky është opinioni im, që të më klas për opinionin tim. I mora dhe rejas një luk shumë të bukur, me matëse, ja mora në una, shifeni, ishme një matëse, është për rruqin, ja mora rejas, ishte shumë lirë, ishte 1.6 euro, shikoni sa e bukur. Unë e kam një me zemër, e kam edhe një me përnvidiri, por kjo më pëlqeu shumë, këto mora, vetëm këto bleba. Sot kam shumë kohë që nuk kam bler asnjë gjë, me thënë të drejtën, shumë kohë 2 javë. Por po presim të na vi motra edhe të dalim shopping së bashku, me zë po pres që të vi, me thënë të drejtën. Me zë po pres sepse vjen me datën. Piu, vjen shumë shpejt. Edhe më kam marr malli, edhe pse nuk kam shumë kohë që kam takuar, kur e takova me datën 5 mars, kam 2 muaj që nuk e kam takuar, por unë dhe Rea jemi shumë të lidhura me njëra tjetrën, duke qenë se kemi jetuar shumë kohë bashkë, dhe përveç kësaj, jemi vetëm ne të dyja, nuk ka njërës, nuk kemi motor e vlezër të tjerë, edhe normalisht që lidhemi shumë më shumë. Dhe kjo ishte dita për sot, unë tani do bëjmë ndoj një dark, dhe një shumë tjerës, kam zirë sa karkaleca që i kam marrë të Aldi për të shkërirë, dhe do va të regoj pakon sepse ishte super. Janë këto, sepse gjysmat i kam përdorur, sepse i kam hapur së mbrapsi. Janë këto kështu. Janë, ishin super të shishëm,
Edhe shumë e madhe dhe vetëm 10 euro, që kështu ua këshilloja të shumë shumë e mirë. Edhe thash po bëj një aty në ato si të skuqur, po bëj pak quinoa, se ndoshta unë do bëj risotto, kam shumë kohë që nuk bëj risotto. Kështu do bëj risotto. Andje ka qef, mund të marrë me vete një tas në punë, edhe unë mund të haj sot, edhe kur finese nga kursi, atë të bëj. You say I'm making nervous, a tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning, you wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame, oh some things never change, never change. Po jetim gjalpin që të shkri dhe këtu s'po s'push qep dhe hurder. Pak krip. Mura këtë minit e njërën e vogër se do s'push pak shparagun me kërkalecin. E hola pak gjalpin. Pas i ka zirë për dikut e 15 minuta, po i hedh asparagun bashkë me kakalecat. Shim të këpeni. Morëm, sa gjona. Buda liqe. Dolëm jashtë, sepse ishte momenti që ne të vinim të këpeni. Edhe Andi. Qa për bubi që më banë të dora. E gjithi thash, thash meri që jese që ta majmë, shife pak, ka marrë këtë, shife. Zot nuk e di ku ka gjithë këtë qamë, i them një mjerë mos e merë. 3 euro të të di. 3 euro, pa ishme në kjeti, po këtë do të amasht ti si, thash me një qamë normal edhe e majmë. E di si e shqua... Merë këtë një jeta, si rjetë peshko. Si breg rashtë. Jo, si breg e i thash këllë e qamë dhe si tanga. Po t'i e qërë si të gjurë të produkte, në talë për fjallorin, t'lutë, falë. Po t'i e qërë si... Po t'i heqi se mos rame gjuhë, po t'i heqi erë si këto produktet që ka mrenat, zot t'a shifë një serim. Turb, do t'a dhe që mami në videon, papi, hala. Mami, papi, që t'i, okej, mos e hildhe. Së të vjo zorë ti. A, zorë ma, që më që t'a shumë. Moza i shetë. Moza bokërdin, moza... Moza japë këshu, i ka dhe këshu të qudishme. Nuk i ka dhe jeshtë. Edhe nuk e mbanë që jësëm, edhe pa nehu më po e mbaj kamër në apur, se du më rrasi mua. Po du të rrasi, sa ta mjulli kamër në kamër dhe u shokë, normale. Se pa ne po e mbaj shumë. Që i them një njerë, meri qanë normal. Zotë shive. Për zotë, motë, zotë sa ta shpikë kjo qanë të. Mos për ti tërë se mi para kishës. Po më një më në që më O, të shrej që e ndezur kjo? Shqitë, më t'au në qafë para kamrës, që që? E, të është një kishë, shumë interesant.
E ma ndi se rëndon shumë që u se rëndon ka. Hajde provoje, jetë. Të pështi makina e mërës rrugës. Këtë shtipit, mërë e leka siguracionë. Shumë të rëndisëm. Se fërë shaka figura tyre aty, filmo dhe pak mani. Ska vjetë barda këtu, po më shtipi unë dhe pagoj lekë të makines ati. 5 milionë që qisëm për ty.